Ne jemi në një vallëzim bashkë me pacientin, drejt diagnozës, drejt trajtimit, drejt shërimit. Dhe imagjino një njeri i cili duhet të ketë lidhje me shumë njerëz të moshave të ndryshme, të formimeve të ndryshme, të pritshmërive të ndryshme, të një gjëje e cila është në evolucion që do të thotë sot mjekësia është ndryshe nga dje, po nesër është do jetë ndryshe nga sot. Dhe ti në çdo moment duhet të jesh si një mbledhës i këtij informacione, ta deduktosh, ta formozosh dhe ta transmetosh. Mjeku her pas here përballet me dëshpërimin e humbjes së pacientit dhe në këto dëshpërime humbje jo vetëm lufte me jetën, po humbje edhe lufte me sëmundjen, kur sëmundjet nuk shkojnë aq mirë sa i ke parashikuar. Janë në vende në të cilat në shpirt mjeku vajton dhe nuk duhet ta tregojë.